David Hardicuka, 29-vjeçari nga Tirana, i cili ka thyer tabut e çdo mendje bylltësie të shoqërisë shqiptare, duke dalë haptazi si i pari trans burr në Shqipëri. Një rrugëtim shumë vjeçar i Davidit, i cili është përballur me diskriminimin, përbuzjen, dhunën verbale, fizike, por me kokën lartë ai ka zgjedhur të jetë vetvetja, në paqe e më në fund i lumtur në trupin që ka zgjedhur për veten e tij. Për herë të parë, Davidi ka dalë haptazi në llogarinë e tij personale të TikTok, ku fillimisht shërfente për ditëshmërinë, fjalët me të cilat përballej në rrugën e shoqëri, apo ndoshta vështirësitë fiziko-mentore që një pjesëtar i komunitetit LGBTQI+ has. Prej vitit 2016, David punon si fotoreporter, dhe aparatin fotografik e ka mikun më të mirë, fal të cilit shpreh mënyrën se si ai e sheh shoqërinë shqiptare, dhe për më tepër jep mesazhin e barazisë, për të higjienisë, klasës ekonomike, etnicitetit, e për më tepër duke i mëshuar faktit se çdo njeri meriton të drejta. E kështu ka lindur dhe projekti 999 portrete shqiptare, një ditar shumë vjeçar i Davidit që prezanton shqiptarët në formën e tyre më të pastër, duke qenë vetvetja. Tashmë David është në atë që e quajnë kilometrin e fundit, duke përmbytur edhe një ekspozit e cila i paraprim përfundimit të projektit në tërsi. Të 116 foto të shkrepura deri më tani e sillin David si aktivistin e duhur për çështjet e komunitetit që përfaqëson dhe jo vetëm. Ai njihet gjithashtu si fotografi i protestave, e ndon se kryengritës në padrejtësi, vet ka përjetuar një stër të tillash. Në rrjetet e tij sociale ka folur padureza mbi dhunën fizike që ka përjetuar, apo faktin që nuk e pranojnë në platforma të ndryshme sociale. Këtë janë fakt nga disa sete fotografike, ku shkrej pa 4-5 njerës, sepse dua ta mbyllë brënda aktiviti. Dhe më kam kaluar 821 portrete, me një përfshirje shumë të madhe njerëzish. Ku ka qenë pulsa e këti projekti, se duket shumë interesante, portrete të ndryshme të Tiranës, të njerëzve të thjesht, të famshëm, duket se kur do t'i mbledhësh të gjithë në një shtëpi që mund t'jetë e jotja, simbolikisht. E konsiderojsh përshesh një puzzle, ku se cili ka 4 rëndësine vetë, ka nisur në 2019 në fakt, ku doja të eksploroja disi të dilja paksa nga fotot e protestave, fotoreportaje që unë bëja. Edhe mendova, okej, pse mos ta sfidoj veten pikërisht me 999 portrete, ku ti bësh bash një shqiptar, nuk mendoj që është aq e lehtë. Aq më tepër, shqiptar që edhe të kanë planuar, edhe nuk të kanë planuar. Duket sikur ka këtu edhe një sarkazëm pak, edhe një guxim tëndin përballë atyre që të debatojnë, të komentojnë, të pulizojnë. E guximshme sfida jote? Së ndjerë marrë, vjen për qeshë shumë fakt, sepse kur shikoj që kam bërë një rrugtim kaq gjatë dhe ka qenë luftë, jo vetëm për gjetjen e personave, por luftë edhe drejt pranimit vetes, pranimit edhe mënyra se si shoqëria e shikon të qenë transgender, por në fund të ditës ne mbesim njerëz që kemi një profesion, kemi jetën tonë përditshme dhe pastaj edhe le të themi aktivizmin, duke qenë që në komunitet në Shqipëri është vështirë për komunitetin transgjinor në mënyrë që të mund gjejë një punë, në mënyrë që të mund të dalin në hapësira publike i lirë dhe të jetë vetja. Mbi të gjitha i lirë. Si e ke fituar ti lirin tënde? Po shpesh këto stereotipe që shoqërohen gjatë gjithë kohës për këtë komunitet bëjnë të çojnë në mendimin e gabuar të këtyre personave. Liria shiko, vjen një pikë e caktuar ku çdo njeri duhet të pranojë pikë spari veten e më vonë pastaj të kalojë ta pranojë me zë të lartë. Patjetër që pranimi i vetes nuk ka nevojë që të vijë domosdoshmërisht publike siç unë kam bërë, por mund të vijë edhe personale kundrejt familjes dhe shoqërisë. Ti e fitove këtë lirinë se do t'jesh i lumtur për jetën tënde? Unë disem vetëm kaq, asnjë pjesëtar i komunitetit LGBT ose persona transgjinor nuk mund të kalojnë gjithë të sfidë me veten dhe luftë, edhe kur flas luftë, them literalisht luftë në shoqërinë tonë, në mënyrë që mund të shtiret ose në mënyrë që mund të ketë përfitime. Patjetër që mund të ketë, por kauza e këtij komuniteti është shumë herë më e madhe se sa kaq. Është për shembull personalisht ose do unë do flisja për veten, është që unë nuk mund të përdor shumë hapësira publike, në qofë se nuk jam i shoqëruar, nuk mund të zhvilloj do të punën në një vend publik, sepse nuk e di kush do jetë personi tjetër që të nësë mojë. Se njëzitonë, mësë që halësh ka Davidi, ja e nisim nga gjërat më elementare, siguria jetës, siguria për të blerë diçka që ti do tek dyqani i lagjes, për të marrë një autobus. Janë të gjitha këto hallka që për shkak të... Unë kam qenë ka janari i këtij viti që kam ndryshuar 3-4 herë shpinë, dhe kjo është pikërisht për shkak të njerëzve që vinë, më zbulojnë shpinë, më kërcënojnë, edhe pse nuk më njohin, por më njohin vetëm nga rrjetet sociale dhe ndihen të intimiduar nga identiteti im gjinor. Por
pavarësisht gjithave, dua të bëjmë dije që kjo nuk ka qenë as pak një ndalesë për qenit vetja, për ta ngritur zërin, për poshtë edhe social media që përpiqen të shut it down, që të ma bllokojnë me reporte tjera me rall, sepse në fund ditës ne i përkasim vetës, edhe kjo ka më shumë rëndësi se gjitha tjera. David, e kishe menduar në fakt që po Ermal, unë do tregoj atë çfarë jam dhe çfarë ndjej? Dhe do kem miliona njërës kundër, ishe real për këtë? Askush nuk e din fakt dhe unë isha totalisht i surprizuar që ta gjeja vete 29 vjetë që të sulmohem nga njërës të pa njohur dhe pa e kuptuar dhe them drejtën shpesherëm duket si një çmënduri kolektive që për çfarë arsye, pse vjen ti më sulmon? Ka ditën e që ti qam, që thua pse e bëra, pse dal në Instagram, kur ti për shembull nuk del do të pish një kafe, ku të doj kokra i qefit në Tiranë. Shiko, pa diskutim që ne kemi ditët tona ku ndihemi të vetmuar, kur dhe qajm, sepse të sulmohesh, ta lidhet jemi koshien. Qofse vjen dikush dhe ti bie derës në orën 3 natës në mënyrë intensive çdo 3-4 ditë, ti patjetër që më rakosesh. Pra, ti ke edhe ato momentet ku thua pse duhet ta bëja, pse shteti nuk funksionon, pse për shembull mjekësia nuk funksionon. Pra, ti ke shumë dyshje, por që nuk vin kurrësi nga identiteti gjinor apo seksualiteti, vin pikërisht për shkak të këtyre rrethanave që qytetarët si unë dhe pjesëtarë tjerë të komunitetit LGBT nuk ndjehen të mbrojtur. Pra për sa kohë nuk ndjehemi mbrojtur, kjo vjen nga gjithë rrethi shoqëror. Fatkeqësisht në këtë vend ka shumë të tjerë që mendojnë që kjo zgjedhja jote është thjesht e tillë për show. Po nuk është zgjedhje, është e lindur, ja, duhet ta cilësojmë të gjë. Ktu dua të ri. Thonë që është zgjedhje, që është për show dhe vëmendje, thonë që merr një psikolog edhe do të ndryshoj, më fal për atë që po them që ndoshta po të lëndoj të presionin që njerëzit kanë ndaj teje për të ndryshuar Davidin, ndërkohë ti je i lumtur me Davidin? Të ndryshoj Davidin si? Të kthehem siç kam qenë. Po. Po pse dikush duhet vit më ndryshoj mua siç kam qenë? Po isha njëra atje, ato më detyruan që të isha në atë lloj forme për shkak të roleve gjinore, për shkak të patriarkatit. Pra, jam detyruar të jem në atë, në më saktë mbi jetuar. Dhe tani që un jam vetja ime dhe kam gjetur rrugtimin tim, ka qenë një rrugë shumë e gjatë. Un mund ta kem gjetur tani, por ka shumë njerëz të tjerë që mund mos ta gjejnë edhe kur të kalojnë të 30-tave, 70, por di të them që kur nuk është vonë për çdo person komunitetit mbase ose person transgjinor që më dëgjon dhe më shikon. Është nuk është kur vonë, çdo kush ka hapat e gjithë secilit për ta bërë rrugtimin e tij. Dhe unë deri vonë thoja që jam vonë për dalur haptazi, jam vonë për të bërë, për të qenë vetja, por në fund ditës ne kur ndihemi gati dhe jemi plotësisht për ta përballuar presionin shoqëror ose familjar, të shkollës e tjera me radhë siç e përmende, atëherë ne mund ta bëjmë out. Patjetër që ka pas njerëz që janë tërhequr, nuk e vënë diskutim, qoftë jashtë Shqipërisë, qoftë dhe brenda. Dhe edhe është më së kuptueshme, sepse kur ti ke këtë presionin shoqëror, që ty të ngarkon në përditshmëri, nuk të lë të jetosh, nuk të lë të gjesh një punë, nuk të lë të marrësh për shkakun qoftë ka dikush dëshirë tranzicionin dhe nuk është e mundur në aspektin mjekësisë dhe ligjore, patjetër që jeta jote vështirësohet dhe vetëm mënyra jote është për të ikur jashtë. Dhe në fakt ky tranzicion tek ty edhe fizik hormonal të ka bërë të mendosh se do të duhet të largohesh nga Shqipëria, ka trajtime specifike në fakt, që ende në Shqipëri nuk i gjen. Nuk ka trajnime specifike. Ato janë për çdo person transgjinor. Në Shqipëri nuk është ende e mundur në mënyrë që ti mund të marrësh të nisësh terapinë hormonale ose për pjesën operacionit që disa transgjinorë zgjedhin dhe disa të tjerë jo. Kështu që kjo është e gjitha në Shqipëri nuk është e mundur, duhet të ikësh jashtë, që kushton një shumë e madhe parash dhe jo çdo kush mund ta përballojë. Më the Ermal, pse po thua vetëm anët negative, se po përpiqem, sepse Davidin e kam planuar për aq kohë në studio dhe unë ndjesi në shtëpi që kur ka ardhur në ABC, por po përpiqem që gjitha diskutimet të paktën ti kemi të shtruara në studio. Ama ka dhe njerëz që të përkrajnë, që të duan, që janë aty me ty dhe besoj, duket nga shqetësimi në syve të tu, kjo ta bën pastaj jetën shumë me ngjyra në këtë zi të tmerrshme. Unë jam shumë i lumtur, në fakt, sa do që mund t'i bëzdisi një pjesë madhe njerëzve që jam i lumtur. E të ditë që nëse ti ke një energji shumë pozitive dhe unë se kuptoj kush mund të bëzdisat nga ty. Po, zakonisht, burra që janë të intimiduar, jo, burra që janë të intimiduar nga seksualiteti tyre, në basë. Keca miliona borxhe si ke dhe ndoj njërit, a nuk e di, se e jo, po, jam shumë i lumtur, në fakt, që ka pas një përfshirje kaq të madhe njerëzve, sepse ndërmjet fotografisë dhe artit që unë kam bërë, nuk ka qenë vetëm pjesa e fotografisë, por ka qenë edhe
edhe puna masive e këtyre njerëzve dhe përfshirja, pra që ato kanë pasur mundësinë për takuar dikë si unë, dhe të shikoj që nuk ka asgjë që nuk shkon në këtë. Është thjesht një njerëz që punon dhe dashuron njerëzit, veten dhe artin në përgjithësi. David, të qenit ndryshe në Shqipëri, mendon që është më vështirë për ata që pranojnë orientimin seksual apo në tërsi ti është ndryshe edhe në konceptin e mendimeve fetar, të veshjeve, të gjithçka që do përflitesh? Mendon që diferenca gjinore është më ndjeshme? Pra ne e kemi shumë të thjeshtë të diskriminojmë këdo, apo komuniteti juaj është ai që është në vijën e parë të riskut publik? Mendoj që është për të dyja, sepse un kam takuar dhe shumë të rinj dhe të reja që për shembull një djalë që ka flokët e gjata dhe jeton diku jashtë vendit, jashtë Tiranës, për shembull dhe paragjikohet ose një djalë që vendos vath ose perla në qafë. Pra patjetër që ka, nëse ti je ndryshe dhe njerëzit nuk të kuptojnë, do të diskriminojnë ose mos pranojnë. Por do më duhet ta them që pjesa e komunitetit LGBT dhe kryesisht persona trans janë gjithmonë në vijën e parë të sulmit ku shpeshherë citohen si të dobët, si kur janë jashtë natyrës, e gjërat kësaj natyre. Dhe me që më the për komunitetin transgjinor, ke mesazhe, shkruaj, keni suport, më ka bërë përshtypje një video e jotja në TikTok ose në Instagram, nuk e di, ku thoi që ka shumë urrejtje brenda komunitetit. Pati. Stereotip, fakt, legjendë urbane, ka luftë edhe brenda komunitetit, nëse mund ta quaj kështu? Brenda çdo komuniteti, jo vetëm komunitetit LGBT, por edhe ndërmjet personave straight ka ato mos keq kuptimet e veta. Por le të themi që për shkak të mungesës së informacionit që ky komunitet ka, sepse edhe për mua ka qenë shumë vështirë në fillim, më duhet merja shumë informacione, sepse kjo është një ndër problematikat në shoqërinë tonë shqiptare, që ne nuk kemi informacion, ne duhet flasim gjithçka me zë të lartë dhe duhet ta marrim me dhunë atë. Dhe duke qenë që ne nuk kemi informacion mbi persona transgjinore, ndodhë kjo pjesa e urrejtjes dhe përplasjes ndër vetës. Sepse të pranosh vetën, mund duket pamje parë shumë e lehtë, por që është shumë e vështirë. Dhe ku e ke ndjerë këtë përplasje brenda komunitetit? Pjesa më e madhe ka ndjerë patjetër te komuniteti LGBT. Për çfarë, për shembull? Shiko, transfobia nuk ka një arsye. Transfobia ti mund vinë në forma të ndryshme. Po del shpesh në televizor, se po bësh i famshëm, për çfarë? Shiko, mua mendoj që është unë nuk mund të flas dot për ata, por atë çka unë mund të kem ndjerë është për shkak të mos informimit, okay. Për shkak të lidhme mos informacionin. Po, patjetër, sepse kjo është një ndër bazat kryesore. Pastaj një njerëz që ka dëshirë të punojë dhe të eci përpara, nuk ka pse të haset. Pastaj transfobia nuk lidhet me pjesën se sa ecën ti përpara në jetë, lidhet me identitetin tënd gjinor. Pra, për sa kohë ti nuk më respekton mua pronounsat, nuk më respekton emrin tim, etj. Me radhë, ti patjetër që je transfob, sepse ti ke zgjedhur me dëshirë mos ta respektosh. Dhe transfobia pastaj mund vi në forma tjera, mund vi të fizike, mund vi gjatë gjithë kohës. Tani ky diskutimi lind apo bësh është që sharak edhe është diskutuar me konventa edhe nuk ja si parja si fundit, por gjithmonë merr vëmendje aq më tepër në mediat sociale. Ndjen që aty gjuha e urrejtjes është ekstremisht lënduese, ndjen që gjuha që përdoret nëpër komente bëhet kështu thëmë rakilit për të sulmuar tjetrin në pikën më të dobët. Unë mendoj që çdo kush që do t'i vinte, unë mendoj që një koment që vjen dhe je shumtuar dhe njerëzit mërziten. Imagjino sikur të vinë komenta ai sa vin mua që do të të varrim mes sheshit, do të gjejm shtëpinë, do të tërheqim zvarr me makinë. Mendoj që çdo kush që ka dëmën në kokë dhe ka një ndërgjegje njerëzore, patjetër që do mërzite dhe jo vetëm që do mërzite, por do shikonte si një mundësi shpëtimi se ku tiki. Pra, nuk bëhet më fjalë tek pjesa e mërzitjes, bëhet fjalë për pjesën e sigurisë si individ. Që është esenciale. Plasim pikërisht për jetën tënde. Në fakt, merdi keq kur te kam ndryshuar shumë shpik të ko, vetëm për shkak të presioneve dhe kërcënimeve, por ama, unë e tha, shpia jote me madhe, duke që do tjeta jo e ekspozitës, si jemi duke afruar tek numri final. Ka një plan se kur mund tjetë, apo ende popunon me shpirt finalizimi dhe pastaj konkretizimi. Unë jam shumë i lumtur në fakt që në ekspozitën e fundit që u mbajt te Kodi, ndërtesa e kryeministrisë, edhe pse ishte më pak se një javë hapur, kishte mbi 300 vizitor, gjë që më gëzonte imase shumë dhe jo vetëm njerëzit që kanë fotografuar, por edhe njerëzit tjerë që kanë marrë familje. Klasën për ekspozitën që po shohim në foto, kanë marrë familje, familjarët e tyre për ta, pra kishte një dashuri shumë gjithëpërfshirëse. Atëherë pritet që të bëhet një ekspozit tjetër, por nuk kemi ende finale, pra nuk është mund të them diçka. Patjetër, por qëllimi kryesor që unë kam thënë edhe her pas here, ja është pjesa e botimit të librave që të mund të gjej fonde. Po që është të mund të gjej fonde, sepse kjo është gjitha në mënyrë vullnetare që unë kam nisur që prej 2019-s dhe patjetër pjesa e fonde dhe botimi një libri është shumë i kushtueshëm. Por unë jam shumë i hapur për çdo që ka mundësi ose dëshirë ta mbështesin në botimin e këtij libri dhe ekspozitave tjera. Sa krenarie për Davidin?
Do thoja shumë, por nuk jam dhaj shumë, sepse dua që dhe personat e tjerë transgjinorë të të kenë një hapësirë kur mund të dalin haptas, jo vetëm ndërmjet artit, por ndërmjet shumë platformave tjera, ndërmjet shumë aktiviteteve tjera, që të mos ketë frikë që dali haptas, jo vetëm dikush që është në Tiranë, por edhe dikush që është jashtë Tiranë, që është në Burrel, që është në Saranë, që të mund të dali dhe mos diskriminohet as nga familja, as nga shkolla, as nga shoqëria. Tani kjo që bën ti do një fuqi kolosale dhe unë kshu e nisa dhe bisedën personale. Po kur ata që po të shojnë, që ndoshta si ty duan ta bëjnë këtë transformim, edhe kuptojnë që ti je në mesin e shumë paragjykimeve, ku duhet ta gjejnë këtë forcë? Se Davidi po flet e Ermali, po Davidi thot ndrova 5 shtëpi, po thot që s'marr dot një autobus, po thot që s'po gjej dot një punë. Ku është burimi i forcës? Unë të them që për mua ma bëjnë shpesh të pyetje edhe persona transgjinore, kryesisht transburrat që kanë më kanë shkruar së fundmi dhe kanë gjetur forcën. Janë shumë pak, janë totalisht të fshehur, janë totalisht me account e fake, sepse nuk është se një dikë tjetër, kryesisht ne kemi transagra në Shqipëri. Por di them që ajo çka e para duhet jetë ekonomikisht të pavarur. Kjo është një ndër arsyet kryesore sepse ti mund të bësh coming out tek familja që shikon janë person transgjinor, por familja mund të nxjerrë jashtë. Pra ti nuk mund të bësh dot një coming out, të dalësh haptazi kur jetesa jote rrezikohet. Kështu që e para është që të mund të kishin një siguri financiar, patjetër, dhe më vonë e gjithë dashuria duhet bëhen gati tek ta gjen tek vetja. E gjithë dashuria ime, edhe pse kam pasur njerëz gjatë gjithë kohës duke më suportuar, dashuria është tek vetja.